Kush është lumi i qeverisjes? Ju a them unë tani një sekundë. Pra, fraza të dala indirekt, apo dhe këtu, nga kjo fortore, nga këto shkallë Partisë Demokratike, që janë sajesa dhe shpifje, i shërbejnë Edi Ramës. Ato bën për demoralizuar demokratët, a ka patur lumë kone qeverisjes Partisë Demokratike? Pa diskutim që po. Një pjesë e kemi pastruar ku kemi qenë qeverisje, një pjesë nuk e kemi dalë të pastrojmë. Njerëz që sot kanë kontrata me koncesionet e inceneratorve. Njerëz që sot hapin gropa në Tiranë për të pastruar parat. Njerëz që kanë frikë nga gjëmat e tyre dhe që janë të shantazhueshëm nga Edi Rama dhe janë shantazhuar nga Edi Rama për t'i shërbyer Edi Ramës apo promovuar nga Edi Rama. Që këto para të vëna me praktika korruptive gjatë kohës që qeverisim ne, t'i përdorin për të shantazhuar demokratët në një rrugë pa krye. Dhe ndërkohë të akuzojnë kryetarin e Partisë Demokratike se po u bë ka presion demokratëve, kjo është e patolerueshme. Dhe demokratët e dinë fare mirë kush janë, e ku janë, e se çfarë pazarësh kanë bërë dhe bëjnë edhe sot me Edi Ramën.